Cilat janë tre arsyet që duhet të listoni produktet ose shërbimet e biznesit tuaj tek Panairi Online? Sepse Panairi Online e pozicionon biznesin tuaj direkt përpara klientëve që po kërkojnë shërbimet tuaja ose të ngjashme me to. Kjo sjell vëmendje cilësore dhe mundësi reale për shitje, ndryshe nga rrjetet sociale, ku ka vetëm klikime dhe shikime të shpejta. Së dyti, sepse dyqani juaj virtual tek Panairi Online është hapur 24 orë gjatë 7 ditëve të javës. Klientët shohin ofertat, lënë të dhëna dhe mund t'ju kontaktojnë direkt në WhatsApp, pa patur asnjë ndërmjetës. Dhe së treti, sepse në dyqanin tuaj virtual klienti hyn njësoj si në një dyqan fizik, me ndryshimin që ky është një dyqan 100% online. Gjithë kjo sjell në gjenerimin e klientëve dhe kontakteve të reja çdo ditë, edhe kur jeni offline. Pra, regjistroni tani 100% falas. Komento "list më" dhe do ju kontaktojmë në inbox, ose aplikoni te linku diku këtu poshtë videos.